Miqtë si në familje. E dini tashmë vendin, ambient sportiv. E dini tashmë veshjen time, por nuk dini diçka. Kemi ardhur në seancën e fundit të ushtrimeve fizike në kushte shtëpie. Sigurisht, me që është seanca e fundit, një falënderim special shkon për Zishën, Rezi. Faleminderit juve që e mundësuat këtë dhe atyre që na kanë ndjekur. Dhe shpresoj që na kanë ndjekur dhe të kenë kryer të gjitha ushtrimet së bashku me ne. Nëse nuk i kanë kryer ose duan të përsërisin, mund na gjejnë shumë thjesht në YouTube. Po. Ndërkohë Zish Rezi, çfarë do bëjmë sot për seancën e fundit? Atëherë, meqë është seanca e fundit, unë thash të bëjmë një përmbledhje me ushtrime për të gjithë trupin, duke filluar që nga koka deri te këmbët. Më pëlqen. Të pëlqen? Si ide? Shumë. Okej, okay. Le të nisim pa humbur kohë. Je gati? Direkt. Okej. Okay. Atëherë, ushtrimin e parë që ne do bëjmë, hapim duart dhe nisim. Është për barkun, këmbët dhe gjithë çka që ne po lëvizim. Do bëjmë 20 sot. Po. 10. 10 që a dytë. 20. Hecim në, dhe pak se nuk ishte i lasëshëm. Ushtrimi dytë, 1, 2, 20. Nga poshtë krahët, okay. Poshtë, qoj deri poshtë, po. Uli dhe ngri, po. 10, 10 qa dytë. 7, 8, 9, 20. E, tjetra, 2, 3, ulu, griu, po, 6, 7, 8, 9, 10 e 2, ana është dorën. Okej. 7, 8, 9, 20, vazhdojmë, lartë, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Qëndrojmë pak më thonë, të rishemi lartë, po. Ulemi për para. Okej, okay. Vazhdojmë. 2. Nxjerë frymën. 3. Hapi pak këmbët. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Nxjerë frymën. 3. Mos të bie mbrëmje. 5. 6. 7, 8, 9, 20. Ok, si atëhemi pak poshtë dhe rilasohemi. Po. Rri duart lartë. 1, 2, 3, 4, shëndrojmë. 5. Ky është, këto janë ushtrime për krahët. Dhe po ndjej. 8. 9, 10, 1, gjithmonë për krahët, 2, 3, 4, 5, janë shumë të mira, tonifikojnë. Qëndro, qëndro pak, shtyje dhe shkono vëllë. Në pozicionin fillestar. E. Shtyje. E. Ta. E. Gjuajmë dhe pak me grushta. Gjithmonë qafën drejt, më thë. Po, pa i lëvizër bryllet, i caktoj aty.
Ulemi. U lodhen qik të krahë? Këti. Po. Okej, bëjmë dhe një për tek beli. 7, kemi bërë 7. 1, 2, nga dalë, 3, 4, 5. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20, 1, 3, 4, 30, edhe që ndroj manfo për të bërë ushtrimin e radhës. Tani bëjmë një qik ushtrim për të dopsuar me hedhja. Bukur, mirë? Bukur. Atëre, do bëjmë 30 copë. Të demonstroj ushtrimin me duart lartë. 2, 3, 4, 30. 30 copë të tila. Okay. Jemi gati? Gati. 7, 8, po nisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Okay. Shumë mirë. Po që më ranë pantalona, ta mërështim janë dopsuar. Je dopsuar, kjo do jetë, man thë. Ka lezër. Kjo, se ke bërë gjitha to seanca, ke bërë palestër dhe kjo do jetë. Okay, marim pak frymë ndërkohë, që kështu të regulojmë dhe frymarjer. Okej, okay, hapi duart. Qoj nga mbrapa. Zjati. Okej. Okay. Jemi okej okay me frymarrjen? Po. Okej, okay, grem duart lart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Ushtrimi radhës, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, spostoje, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Me hedhje. Bukur. Ta, spostoje. Ta, ta, po. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Më shpejt, më po. Po. Okej. Po. Jepi. Sposto vetëm këmbën, zëri vëndi. Po. 5. Ok, dhe argëtohesh, ndërko, që që nuk e ndjenë. Një nga to bastunët shumë duhet. Ok, marim frym. Regulojmë frymarje, se vjen ushtrimi. I radhës. I radhës. Do hapim këmbë dhe do ulemi me hedhje, pasaj tjetra. Bukur. Do bëjmë 20, 15. Falem derit. Po panë që je. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, okej, okay, mamë. Uf. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mua më iku fashë. 9, 20. Opa. Okej, faleminderit, s'ka gjë, ja lëm këtu. Ja, ushtrimi që bëri. Ti fashë, mua prapë këto, kështu që... Tam që ne do punojmë nga maja e kokës, kokës dhe kështu që dhe, dhe fashë nuk shte në bashkë. E ndio dhe fashë ushtrimin. Marim pak krym. Rilasohemi.
9, 10, 11, 12, mjafton. Ok, nga nga tjetër. Të mund tjetër se, lanë të mund tjetër. Ullu pak. Po, sa të mundesh? Po. Kthehemi? Po. Thyë gjurin? Po. Dhe qëndra. Zjate? Thyë gjurin në to? Një, dy, okej. Okay. 7, 8, fillaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok, ulemi më anëtho. Leja e me drejtë fundit. Jemi oke. Bëjmë dhe në qikë. Jepi manëthën pak bicikletët. Si s'tu prish kjo bicikletët. Oke. Jepi manëthën. Po. Se kemi thëmë që të është e fundit, kështu që t'i bëjmë sa më shumë ushtrime. Ja, në shpjeti këtu. Po. Edhe pak. Edhe pak. Oke. Qëndroj manto, pak stretching dhe e mbyllim. Okej, okay. Si ato. Okej, okay, edhe njërë tjetër. Ullim i manto, edhe i lasau ndërko. Okej, okay, nga në tjetër. Qohemi, falosu për para, manca. Po, është lesohu. Po. Kujdoj duart. Po. Thyupa. Po. Sa më shumë të jetë mundur. Po. Të ndryshoje trupin. Në qohemi nga dalë, nga dalë, nga dalë. Dhe ja ku më baruam. Je pa parë. Je okej. Okay. Jam super okej, okay, jam i stërvitur, i djersitur. Dua të them shumë faleminderit, ka qenë gjithmonë dash, gjithmonë një kënaqësi. Kënaqësi. Të jemi me ju, faleminderit shumë për një sezon të tërë që na treguat ushtrime nga më të ndryshmet, që ne të mbajmë trupin në formë. Ushtrime që ne mund të ndjekim ndërsa jemi në verë, ne mund të ndjekim prapë në YouTube. Gjithatë që dëshirojnë mund të kryejnë edhe për ditë, siç më thatë. Këshilloj të bëjnë edhe për ditë. Kështu që në YouTube mund të gjeni çdo ushtrim të mundshëm. Me zyshrezin që gjithmonë. Atëherë, kush do t'i bëj këto ushtrime, për shembull, 2 javë merret vetëm me pjesën e bargut në YouTube dhe e ndjek. 2 javë të tjera vetëm me duar, 2 javë me vitet, 2 javë merret vetëm me dopsim, tonifikim. Tani që është shovap, atë dopsimin, tonifikimin, ne dhe mund ta anashkalojmë një çik, mund ta fillojmë para verës, okay. Sepse kur janë temperaturat e nxehta nuk para këshillohet, por mund të bëjnë të gjitha gjërat që ne kemi bërë mantho, vitet, barkun, duart. Muskujt e këmbëve. Ne kemi bërë shumë sete, kështu që mund ta ndjekim. Me patjetër. Përveç një falënderimi shumë të madh, tani në verë ju keni menduar edhe një kamp të vogël veror, që mezi po presim dhe ne të si në familje të vinë t'ju vizitojmë. Po, ne do hapim me qendrën e baletit, ne do hapim kampin veror, me që ne jemi si një familje dhe ne jo vetëm ju, po jemi si një familje dhe ne në verë ku mbaron shkolla ne argëtohemi me shumë lojra. Me teatr, balet, me piktur, me një pishin që ju do vini vetë dhe do na i shifni të gjitha gjërat. Me patjetër do vini nëse s'bën. Po. Dhe gjithë ata që na ndjekin, nëse duan dhe janë të interesuar, patjetër zyshrezi mund ta gjeni në Instagram. Po. Sulejmani Rezi, po. Bukur. Kështu që mund ta konektoni zyshrezin kur të doni. Zyshrezi, shumë faleminderit për një sezon fantastik. Faleminderit, Manta. Dhe suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit juve. Mirupafshim, kënaqësi.